falenderit Drenas, falenderit Shote Galica, këti ansambli vendor. Dhe në pritje të vlerësimeve të jurist për festivalin ton, ne kemi të tjerë artistë që do të na përshëndesin në këtë mbrëmje. Vjen një këngëtare që është bi arti, bi rapsodit Hajreddin Hoti, por ndërkohë ajo është edhe dizajnere në Prishtinë, vjen nga Rahoveci me këngën për dëshmorët e Ana Drenis, këngëtarja Sabrije Hoti. Oh,
edhe njëherë të